Përshëndetje të dashur miq. Mirëserdhet në A2 Business. Un jam Aurora Sulçe. Kufizimi i orarit televizieve për shkak të situatës me koronavirusin detyron shumë biznese që procedurat në raport me institucionet shtetërore t'i kryeni në mënyrë elektronike. Anketa e Këshillit të Investimeve, ku pyetën 361 kompani në të gjithë Shqipërinë, tregoi se 81% e bizneseve të pyetura deklaruan se kanë përdorur shërbimet online të ofruara dhe 77% e tyre u shprehën se do të vazhdojnë të përdorin ato në të ardhmen. Nga ana tjetër, situata me COVID-19 i ofroi biznesit mundësinë që të riorganizojë për të ofruar shërbime online. Nëse më përpara kjo mundsoi vetëm për biznesin e veshjeve, tashmë ka nisur edhe për atë të tregtimit të produkteve ushqimore. A ka qenë lehtë përshtatja? Ndjeki materialin. Sada Peqa është një stiliste e cila prodhon dhe shet veshje në atelien e saj. Kriza shëndetësore e koronavirusit e detyroi atë të mbyllte aktivitetin, por nuk e ndaloi të vazhdonte punën nga shtëpia. Ashtu si shumë biznese, ajo u zhvendos në botën online, ku shumë shpejt e ndoqi edhe klientela. Unë kam punuar në kushtet e shtëpisë, duke qenë se mjetet e punës, disa nga mjetet e punës i kam dhe në shtëpi. Kërkesat ditët e para ishin për maskat. Pati një periudhë që ishte e qetë, sepse sigurisht njerëzit kanë shpenzime të tjera, duke ju përshtatur edhe kohës në të cilën jemi. Dhe më pas situata filloi të normalizohej me këto klientet e mia më besnike, le të themi, ka patur kërkesa pak më vonë. Të qepësh veshje pa pranim fizike të klientëve është e vështirë, tregon Sada, teksa shpjegon se kriza koronavirusit mund të ketë një efekt negativ në industrinë e veshjeve, që do të shtrihet për të rihapjes graduale të ekonomisë. Në këtë periudhë klientët e mia më së shumti tani po kërkojnë veshjet pranverore, po kërkojnë fustanet, pantallonat, këmishat, bluzat. Do të thonë, janë më shumë për veshjet casual, veshjet e përditshme, sepse mendoj që këtë sezon puna do të marrë një rrjedhoj tjetër, duke qenë se këtë vit nuk do të kemi fustane mbrëmjesh, nuk do të kemi matura, madje mund të mos kemi dhe dasma, nuk i dihet. Kështu që njerëzit tani më shumë janë tek përditshmëria. Trendin e porosive online e kanë ndjekur edhe bizneset e tjera si supermarketet, që pavarësisht se kanë pasur këtë rrisi në planet e tyre, janë detyruar të nxitojnë përpjekjet për ta ofruar si shërbim tek klientët. Kriza ka shërbyer si një katalizator për të përshpejtuar kalimin drejt shitjeve dhe shërbimeve online për shumë kompani, ndërsa bizneset që kanë operuar edhe më parë në hapësirën virtuale e kanë shfrytzuar këtë periudhë për të konsoliduar më tej. Në kushte normale, orientimi i kompanive drejt i biznes ose ndryshe biznesit elektronik do të zgjaste rreth 7 vjet, por kriza e koronavirusit e përshpejtoi procesin, pasi krizat nuk janë vetëm goditje, por janë edhe mundësi. Janë mundësi për të përshtatur, janë mundësi për të gjetur tregje të reja, janë mundësi për të kapur sa më shumë konsumator dhe klient potencial. E duket se më shumë se sa dyqanet fizike, aty ku ne i mësuar që të blejmë si konsumator çdo ditë, e ofrojnë i biznesit e të ndryshe edhe tregtia elektronike. Në fakt është një mundësi për të shitur produkte e cila në botë përdoret masivisht, por në Shqipëri duket se është përshpejtuar për shkak të situatës me koronavirusin e padyshim është një lajm shumë i mirë për gjitha kompanitë që mund të kapin më shumë klientë, mund të shesin kështu më shumë e të gjenerojnë fitime. E për diskutuar për këtë un kam një lidhje me Skype zotin Vjol Didana, është ekspert për inovacionin, dhe zotin Feriol Tozuni, është pedagog i biznesit në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Mirëseerdhët në A2 Business. Përshëndetje. Vjoldi, a ka qenë lehtë përshtatja kompanive shqiptare me, le të themi, me tregtinë online, pra me të, jo vetëm me të aplikuarin në drejtim të procedurave shtetërore, por edhe për sa i përket ofrimit të produkteve të tyre? Tani të jemi të sinqertë, tregu jo nuk ishte akoma gati për të dalluar, për të pritur të ndryshimin të taktikës tradicionale të besimit të tij, të asaj që të Vjordi, nëse mundesh të lutem të afrohesh tek pak më shumë të mikrofonit që të kemi mundësi të zgjojmë, se kemi një probleme audio. Nuk e di si dëgjohem tani. Po, tani po mirë. Po thosha që kompanitë shqiptare nuk është se kanë pasur në një përgatitje vërtet që ta përballonin këtë kërkesë, por gjithsesi janë, deri diku janë përshtatur këtij ndryshimi, i detyruar dhe i forcuar, këtë duhet ta themi. Konkretisht ju e thate edhe në kronikën tuaj që ndërsa më përpara ne kishim të gjitha kompanitë të veshjeve ose
disa kompanit elektroshtëpiake, tashmë kemi kompanit që askush nuk mendon dhe se do të kalonin për këtë periudhë 5 ose 7 vjeçare në e-commerce, janë kompanit ushqimore. Janë dyqane supermarkete që edhe pse të jemi realist nuk ka në një automatizim vërtet avancuar edhe në këtë proces shitje online që kam të pak të në pjesa më madhe, por gjithësësi pak për është që orientohem drejt kësaj gjëje. Me vështirësit për shumë të asë mos logistike, por gjithashtu vështirësia është edhe nga ana kulturore e vendin tonë që kemi një shtresë të popullsis e cila zë këtë pjesë të tregut që ka akoma vështirësi në përdorimin e kësaj teknologjie. Gjithsesi, është përshpejtuar edhe kjo pjesë me ndoju. Feriolt, a kërkon kosto për shtatja biznesit me, letemi, me i-biznesin apo me biznesin elektronik? Atë implementimi i teknologjisë së informacionit në vendet e pazhvilluara ashtu siç jemi ne, normalisht kërkon një kosto. Kosta fillestare e implementimit është shumë e lartë, prandaj edhe një pjesë e mirë e bizneseve në Shqipëri kishin preferuar dhe vazhdojnë të preferojnë që të mos jenë në tregun global të biznesit elektronik. Por përveç se kostove fillestare, ka dhe një problem me trajnimin e stafit që do të merret me këtë aspekt të tregtis apo të biznesit të kompanisë. Sepse, le të themi, ka disa format i biznesit, nuk është vetëm ajo kur ti porosit edhe të sjellin produktet ushqimore të shtëpia dhe ti bën pagesën pasaj me cash. Ka edhe format që ti mund të paguash me kartë dhe pasaj të vi produktin në shtëpi. Deri në këtë fazë dhe ende nuk kemi arritur? Teorikisht, ajo që ka bëhet në Shqipëri për momentin është vetëm tregti elektronike dhe biznes elektronik, sepse që të konsiderohet biznes elektronik duhet të përfshijë një sër kategorish dhe një sër veprimtarish të tjera ekonomike. Por, ashtu si që ju e theksuat, problemi është edhe tek infrastruktura mbështetëse. Për shembull, në Shqipëri, zhvillimi i teknologjisë bankare për sa i përket marrjes së pagesave online është shumë i vonuar. Në Shqipëri janë 2 apo 3 banka të cilat ofrojnë payment gateway, ato të ashtu quajtur payment gateway apo sistem pagesash online. Dhe kjo i bën ato kompani që kanë dëshirë apo kanë mundësi që të investojnë në biznesin elektronik dhe në platforma të tregtisë elektronike, i bën që këto kompani të mos kenë fort shumë zgjidhje apo të kenë kosto edhe të vazhdueshme, ashtu siç është kosto për transaksion që ofrohet nga bankat apo që merret nga bankat që ka vlerat larta. Por ama mund konsiderohet që do të jetë një fazë e cila do të vinë në Shqipëri, do të jetë biznesi të ardhmes, sepse unë kujtoj të paktën këtu që gjithmonë më shumë është bërë frekuente blerja e produkteve të ndryshme edhe në vende të tjera, edhe në kompani ndërkombëtare, qoftë edhe nëpërmjet kartave të kreditit. Madje kujtojmë që u bë diskutimi i madh rreth 2 vite më parë kur u rrit edhe tarifa doganore pikërisht për blerjen mbi 100 euro. Kjo tregon që ka një tendencë të fortë kryesisht të brezit të ri për të bler produkte në edhe në tregje ndërkombëtare, sepse në raste të tilla, siç është një biznesi, atëherë nuk ka më tregje lokale, çdo gjë bëhet globale, rrëzohen të gjitha barrierat. Normalisht të gjithë kufin dhe gjitha barrierat rajonale, lokale tashmë bien me biznesin elektronik, por problemi nuk është tek blerësi, në rastin e Shqipërisë se sa është tek shitësi, pra ai që ofron për shitje produktin apo shërbimin, sepse blerësi sot në Shqipëri ka të gjitha mundësitë për të bërë një pagesë online, sepse posedon të paktën një kartë debiti apo krediti. Ndërkohë që shitësi është ai që duhet t'i japi mundësinë blerësit që ta përdorë tashmë atë kartë. Dhe kjo vjen në bashkëpunim me sistemin bankar që lë pak për të dëshiruar në këtë këndë vështrim. Vildi, a duhet të ndjen të konkuruara kompanitë shqiptare pikërisht nga kompanitë huaja duke pasur parasysh edhe tendencën gjithmonë më shumë jo vetëm të konsumatorëve shqiptar, por gjithë konsumatorëve në botë që të blejnë produkte kudo me çmime konkuruese edhe është vetëm çështje ditës që ty të të vi produkti në shtëpi? Shikon, në këtë fazë të parë, kompanitë shqiptare nuk kanë ndonjë rrezik që të dihen të konkuruara, sepse, siç e tha dhe kolegu, ne kemi shumë probleme të cilat kompanitë e huaja nuk mund t'i pranojnë, duke filluar që nga pagesa. Në vendin tonë është numri shumë i vogël atyre që bëjnë pagesat online, kështu që vazhdon akoma keshi, edhe pse është gjithsesi automatizuar procesi që vinë porosia, por pagesa bëhet në momentin që porosia vjen në shtëpi. Por, kompanitë shqiptare sigurisht duhet ta kenë frikën e një globalizimi
edhe elektronik tashmë, sepse ai globalizimi i shpejtë është ky që ne po asistojmë këto ditë. Por do të jetë në, do me thëmë, do të ketë në një periudhë të dytë, në këtë moment, në këtë fazë të parë, që po thuaj se e gjithë bota u gjete pa përgatitur, kompaninë shqiptare nuk kanë konkurent. Konkurenca është vetëm brenda vendit. Por kjo nuk pengon asnjë lloj kompani të huaj që ta gjej Shqipërinë si një terren i paprekur nga kjo pjesë, sepse dhe, e theksoj dhe kjo që ne po bëjmë sot nuk është se quhet vërtet automatizim ose shitje online. Është një mënyrë alternative për të mbajtur në këmbë disa lloj biznese që gjithsesi, të jemi të sinqertë, nuk është se kanë një impakt kaq të madh nëse barazpeshojmë me ekonominë tradicionale. Ama mund të themi që është një hap goxha i madh, po të shohësh periudhën e shkurtër të përshtatjes prej 3-4 javësh për biznese siç mund të jenë supermarketet, për porositë online edhe ty të shkoj për shporta me produkte tek dera e shtëpisë. Absolutisht që po. Ky është një hap goxha i shpejtë. Në fakt edhe ne si kompani jemi duke punuar në këtë drejtim, pikërisht që klientëve tanë, dhe jo vetëm klientëve, por edhe konsumatorëve, tua ofrojmë të shërbim sa më shpejt dhe me kosto goxha të ulët. Pra, ky organizim i shpejt i gjitha kompanive erdhi si nevojë emergjente, duke qenë se doni që ndroni në treg edhe kishte nevojë të shisni. Pikërisht, duke qenë se gjithë aktivitetet e tjera u bllokuan, u pezulluan, duhet të gjerin një mënyrë të shpejtë. Prandaj është akoma, prandaj unë e thash edhe në fillim, nuk është akoma e automatizuar kaq sa duhet të jetë, është akoma në hapat primitive, por gjithsesi është diçka që po bëhet. Ne po shkojmë, duam apo nuk duam, Shqipëria do të shkonte drejt kësaj drejtë ndryshimit të smart economy, erdhi më shpejt se ç'e prisnim ne. Por shumë mirë që erdhi, vetëm thjesht tashmë ne duhet të përshtatemi dhe duhet ta zhvillojmë këtë lloj mënyre të shiturit dhe të bërit biznes. Në fakt ka një shkruan një anketë nga Këshilli i Investimeve ku janë pyetur 361 kompani, pjesë dërmuese të cilave 46% të cilave kanë qenë kompani të mëdha pikërisht për përdorimin e shërbimeve online dhe ka rezultuar se 81% e tyre i kanë përdorur online të detyruar dhe nga situata, por nga ana tjetër ka rezultuar kjo më lehtësuese si në raport me kohën dhe kanë deklaruar 77% që do vazhdojnë të përdorin. A është më e lëvërdishme dhe për kompanitë private feriol që të përdorin rrugën elektronike për sa i përket kryerjes jo vetëm të procedurave të thjeshta në drejtim dokumentacionit, por edhe kryerjes pagesave, në kuptoj këtu taksave apo edhe tarifave të ndryshme? Po, normalisht që është më lehtësuese për të gjithë, sepse shkurton kohë, shkurton distanca, por që të realizojnë të gjitha këto, duhet ketë edhe infrastrukturën mbështetëse. Ashtu si që e theksova dhe më përpara, në rastin e më parshëm fola vetëm për bankat, por duhet kemi infrastrukturën mbështetëse dhe nga ofruesit e shërbimit të internetit, ku në ditët e sotme, ne në Shqipëri kemi shërbimet e internetit me çmimet më të larta në rajon. Mos themi edhe për motutje. Dhe kemi një cilësi interneti që lë për të dyshuar ku një platform e vetë hostuar apo e mbajtur nga vetë kompanitë brenda kompanive të tyre, brenda zyrave të tyre, është shumë e vështirë për të suportuar nga këto kompani interneti ose do ta suportojnë me kosto shumë të larta. Pra, nuk kemi vetëm infrastrukturën fiskale, po financiare, po kemi edhe atë teknike, teknologjike. Po për sa i përket kulturës edhe po Vjoldi. Atë që tha kolegu do ja thoshte edhe diçka tjetër. Ne problemin kryesor që kanë kompanitë tona kanë edhe pjesën e logjistikës. Ne kemi një logjistik që është goxha e kushtueshme për të bërë sasira të vogla, se deri tani me këto porositë online sasirat janë goxha të vogla në krahasim me gjithë mënyrën tradicionale. Kështu që ajo që duhet bërë, duhet parë edhe gjithë ndryshimi logjistikës që kanë kompanitë shqiptare dhe i gjithë rrjeti i bizneseve në Shqipëri. Është një logjistikë goxha e kushtueshme për të përballuar vetëm thjesht me këto shitje. Kështu që ajo që ka bërë. Kuptoni logjistikë, çfarë nuk kupton? Pjesën e shpërndarjes? Sidomos pjesa e shpërndarjes. Mos të flasim pasaj për pjesën që nga momenti që dërgohet porosia nga konsumatori deri në momentin që shkon te kompania dhe përgatitet. Dhe ajo ka një vështirësi të sajnë për koordinimin e brendshëm të kompanive dhe për organizimin edhe vetë të produkteve. Deri më sot ne pjesën më të madhe të bizneseve kemi në magazina goxha të mëdhaja, kështu që dhe tani mënyra e stokimit ose e mbajtjes së sasive të nevojshme për rast emergjence do ndryshoj, do jetë në magazina gjithmonë më të vogla, por që të ndodhi kjo ka nevojë për kohën e mjaftueshme. Kështu që përveç dy problemeve të para që tha kolegu, është edhe kjo që
është vërtet një kosto goxha e madhe për supermarket. Kështu që duhet përshtatje edhe nga ana e konsumatorit, unë mendoj, sepse jo të gjithë në Shqipëri mund të kenë akses në internet, veçanërisht te themi zonat periferike ose qytetet e vogla. Jo të gjithë kanë akses në një kompjuter, edhe pse mund të i bëjmë porositë nëpërmjet telefonave, nëse i kanë smart. Pra, edhe kjo vlen varet shumë edhe nga mosha e konsumatorit, se kryesisht aksesin internet edhe në rrjetet sociale nëpërmjet cilave mund të shitet online apo edhe le të themi faqeve zyrtare të kompanive, bëhet kryesisht nga brezi i ri, pra nga të rinj, nga adoleshentët, të cilët kanë edhe këtë kuriozitetin edhe le të themi aftësinë, kapacitetin për të eksploruar në hapësirën virtuale online. Gjithsesi, Aurora, unë e shikoj pak jo shumë të gjatë këtë llojin e tregtisë edhe për pjesën ushqimore, kaq shumë të populluar në pjesën online, sepse në momentin që do kemi një rihapje pasaj të gjithë situatës, mos harrojmë që shtresa shoqërisë që merret me bërjen e pazareve ose përgatitjen e ushqimeve janë gjithmonë një moshë mbi mesatare dhe janë një moshë papun, kështu që e kanë të nevojshme atë shkuarjen fizikisht te dyqani. Qet. Por kjo nuk është se do kufizoj gjithsesi ndryshimin. E vetmja gjë që do nëse tani kemi një rritje eksponenciale të këtyre shitjeve, nuk do na çudis kur mbas hapjes, mbas mbarimit të gjithçkaje të fillojë një rënje graduale dhe të qëndrojë pasaj të stabilizohet deri në një farë niveli. Feriol, si e parashikon ti kur të përfundoj emergjenca shëndetësore, sjelljen, qasjen? Ashtu si që tha e kolegu, sektori i dyqaneve ushqimore apo i shiteve me pakicë kryesisht të ushqimeve është një sektor që u adaptua nga nevoja emergjente që pati, por shumë shpejt në momentin që do stabilizohet situata, ashtu si unë, ju edhe çdo kush tjetër do preferonte që të shkonte tek dyqani për të blerë ushqimet e përditshme dhe jo të porositë ato online. Është tjetër gjë kur i shikon atje se bëhet fjalë për ushqimet e përditshme, por shumë sektore të tjerë të ekonomisë do të adaptohen, do të vazhdojnë adaptimin, edhe se të një adaptimi iniciuar nga nevoja, pra një inicimi detyruar, tashmë do të vazhdojë ky adaptim drejt teknologjisë së informacionit, ku presupozoj dhe mendoj që adaptimin më të shpejt dhe më të fuqishëm do të vazhdojë ta ketë sektori i turizmit dhe i transporteve. Them do të vazhdojë sepse ky sektor kishte nisur një adaptim të teknologjisë së informacionit në aktivitetet e tyre të përditshme, por tashmë që është bllokuar totalisht ky aktivitet për turizmin dhe transportet, po mendojnë apo po rishikojnë mënyrën se si do të mund të shkurtojnë kostet e tyre të përditshme duke u ndihmuar dhe nga teknologjia e informacionit. E në fakt, le të themi që gjasaj periudhe të koronavirusit dhe karantinës, qytetarët si konsumator kanë pasur mundësi që të navigojnë më shumë në hapësirën online, të eksplorojnë më shumë pikërisht në këtë që quhen blerjet në formë elektronike, padyshim kompanitë edhe në rast se nuk do të duan, edhe në rast se do të kthehen në rutinën e tyre, kur e kërkon konsumatori, duhet padyshim që ta ndjekin atë nga pas për të plotësuar gjitha nevojat, sepse aty janë shitjet dhe aty është fitimi. Feriol të Zuni, Vildi Dana, ju falenderoj për të lidhjen aty biznes. Faleminderit ju. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët. Mirupafshim bashkë.